Aktos e të ndryshë artistët kryenë së bashku në bashkëpunim me Masterpiece Global si dhe me mbështetjen e bashkisë Pogradec dhe Dar Pogradec, mbështetur me fondet e ambasadës e mbretërisë së Hollandës, zhvilluan sot aktivitetin në ambientin e gjimnazit Muarrem Çollaku, ku vetë artistët pikturuan një mural të rëndësishëm për barazinë gjinore në fushën e edukimit, i cili sensibilizon të rinjtë e Shqipërisë në kuadër të 16 objektivave të OKB-s nëpërmjet artit dhe kulturës. Menaxheri i këtij projekti Joy Barre na bën me dije se ky projekt është një projekt tre-vjeçar i cili do të bëhet jo vetëm në Pogradec, por edhe në Tiranë, për të nxitur më tepër të rinë si dhe të kushtohet vëmendje mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, në veçantë të drejtave të barazisë gjinore. Atë projekti titullohet Akt dhe ose ndryshe artistët krijojnë së bashku dhe si qëllim ka që të bëjë të rinë të ndryshëm të qyteteve të ndryshme të Shqipërisë të ndërgjegjësojnë për objektivat e OKB-s nëpërmjet artit dhe kulturës, pra të përdorin muzikën, kërcimin, pikturën në mënyrë që të rrisin ndërgjegjësimin tek pjesa tjetër e shoqërisë për probleme sociale si barazia gjinore, të drejtat e njerëzit, edukimi, shëndetësia dhe problemet të tjera që lidhen me të rinjt. Kush ju ndihmon për këtë bashkëpunim? Ky projekt realizohet nëpërmjet ndihmës me ambasadën holandeze dhe Ministrisë së Jashtme holandeze. Mesazhi për të gjithë të rinjtë që të angazhohen dhe të jenë sa më shumë aktiv në shoqërinë, sepse ata janë çelësi i suksesit dhe ata janë të cilët mund të sjellin ndryshime në vendin tonë. Drejtoria ekzekutive e qendrës Akt, zonjusha Armila Pengili, mbajti fjalimi prezantues të këtij projekti, ku pohon se kanë zgjedhur Pogradecin për tre arsye. Ky qytet është zgjedhur për tre arsye të rëndësishme për ta implementuar projektin tonë. E para është që në qytetin e Pogradecit, ju e dini dhe më mirë se sa unë, keni shumë artistë, jeni shumë të frymëzuar nga liçeni. Kështu që dhe dini shumë mirë që qyteti juaj ka shumë artistë të rëndësishëm për kulturën shqiptare. E dyta është që sipas statistikave, Pogradeci është një dy qytetet që ka statistika të larta në dhunën me barazi gjinore. Dhe treta është që qyteti juaj është një qytet i cili është në kufi me Maqedoninë. Në kryetarja e bashkisë Pogradec, zonja Entela Gusho, pohon se bashkia Pogradec do të jetë gjithmonë përkra këtyre projekteve. Bashkia Pogradec gjithmonë do të jetë përkra nismave të këtilla. Bashkia Pogradec gjithmonë do të përkra aktivitete dhe projekte të cilat do të kenë jo vetëm edukimin tuaj arsimor, por dhe ndërgjegjësimin tuaj për barazi gjinore. Për mos patur diskriminim racor, mos patur diskriminim gjinor, por mos patur asnjë lloj diskriminimi qoftë ai fetar. Gjithmonë Bashkia Pogradec pret nga ju projekte, mendime, jemi të hapur për çdo lloj aktiviteti që ju do të idejoni në këtë kontekst të aktivitetit sot. Mbështetja e ambasadës holandeze mbi aktivitetet kulturore, zonjush Vanessa Berisha na bën me dije se Holanda ka një angazhim shumë të fortë drejt mbrojtjes dhe promovimit të drejtave të njerëzit për të gjithë. Ajo gjithashtu pohon se arsyeja që mbështet këtë projekt është arti si një instrument për të nxitur diskutimin dhe vëmendje për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, në veçantë të drejtat e barazisë gjinore. Ajo e mbyll fjalimin e saj me një thënie nga James Whistler: një artist nuk paguhet për punën e tij, por për vizionin e tij. Specialisti e zyrës arsimore, zonja Erita Vesho, falenderon ambasadën holandeze për këtë projekt. Një shoqëri që ka respekt për gjinit, pa dyshim që ka motivin të jetë më e gëzuar, më e lumtur, më e motivuar dhe më e qetë, më e sigurt. Mendoni çdo ditë të respektoni njëri tjetrin, këtu, në familje dhe kudo. Specialisti barazisë gjinore Bashkia Pogradec, zoti Arbi Basho, pohon se këto aktivitete shërbejnë që të thyen këto stereotipe për të qenë përpara kësaj lëvizje gjinore. Këto aktivitete i shërbejnë që këto stereotipe të thyen dhe ne të jemi përpara gjithmonë lëvizjeve për barazisë gjinore dhe kundër stereotipeve, qoftë në familje, qoftë në ambientet e punës, qoftë edhe në shoqëri. Fjalimi më pas u mbyll nga drejtori i kësaj shkolle, Petrit Demiraj. Besojme që do të kemi gjithmonë në të tilla bashkëpunime me ambasadën holandeze dhe me të gjithë grupet e tjera që do të shërbejnë bashkëjetesës midis gjinore, por edhe të gjithë mirëkuptimi dhe bashkëjetesës midis nxënësve të shkollës sonë.